Reagon vëllai i Shpat Kasapit, jep detaje se si ndodhi ngjarja. Ndarja e parakohshme nga jeta e Shpat Kasapit ka prekur opinionin publik. Lidhur me këtë rast të rëndë, ka reaguar edhe vëllai i këngëtarit Albini. Ai ka deklaruar se ndihma e parë mjekësore i është dhënë në banesë, por ai nuk ka arritur të mbijetojë. Sipas tij, deri tani dyshohet se shkaku i vdekjes është bërë një arrest kardiak. I tronditur dhe i shokuar nga lajmi, Albini tha se po shpresonin që informacioni që u erdhi nga Italia të mos ishte i vërtetë, por për fat të keq, vdekja e tij u konfirmua. I pyetur nëse më parë këngëtari ka pasur probleme shëndetësore, ai u shpreh se Shpati kishte patur disa shqetësime të vogla në zemër, por jo diçka serioze. Trupi i tij ndodhet ende në Itali, ndërsa pritet që në vijim të kryhen procedurat për ta sjellë pranë familjarëve. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.